Mi më gjithë telespektatorët të gjithë dëgjuesit dhe të gjithë ata që s'kan kabla në shtëpi, po na dëgjojnë nëpërmjet telefonit celular të ngarkuar me megabajt. Se cilën ndërsa kanë një megabajt. Ka një intervistë me kretarin e Atim Ismail të komunës tonë të Fort, e ky përmet atë punë një projekt mastor të bën të them të projektuar që në vitet të lashta të 80.000 po ende nuk e ka arritur pushtetin e tij. Deri në momentin e fundit kur arriti pushtetin e tani ka marrë pushtetin në dorë dhe do ka ndërtuar si dhe themi ca rrugita aty ke sheshi të sheshave që është përruar. Ja lajm fjalën komunës së tonë kryetarit ke sheshit. Donald. Donald, çfarë? Nuk ka kanal. Nuk ka vazhdon të flasim. Vazhdoni. Keni një pyetje për këtë? Kam një pyetje. Urani. Ai fugonja që me akullore. Po. Me akullore koni të mbushura me kajmak me lejlek të lejluar. Po qa mendoni ju për kesheshin e kesheshave? Aj mendoj, pasi aj më vajten e ti, se ne të gjithë kemi mundësi ndërkojmë aty dhe të afrojmë. Ta shikojmë nga larg dhe afër. Pastaj diçka të them, por ajo është një ide e mirë. Tjesë për qalve. Zoti kryetar, kam edhe një pyetje. Nane. Mos kam ndonjë ju për ato rrugiza për Herkulesa Pashaja. Ato Herkulesa kanë ardhur për bamirësi të rezultati i humbjes së vicinitetit të bërthës. Nga vetë vullnetarët e OÇK-s të cilët kanë dashur ta kenë nga një Herkules për copë. Dhe këta Herkulesa kanë pas rëndësi të madhe, sepse janë hapur vrimat të mëdha, në mënyrë që të ketë sa më shumë minerale, në mënyrë që plumi të hi dhe të dalë, dhe të matrejohet. Pa brek. Mundon me pas brek të shkime. Pa brek. Kur I ka brek, mundin edhe pa brek. Adem kryetari i komunës Ismaili, qa mendoni ju mërë për, si të themi për këto 100 ullit e mpjellur aty si fare rezultatit. Qa mendoni ju? Në kohët e lashta të gjithë kemi munduar të kemi sa më shumë pasurinë në toksore dhe mitoksore dhe ne kemi dëshirë më shumë jam në penguq. Po që me konkreta. Kryetari i komunës atë një fjalë po zbengon në intervizë më farë mentaliteti keni ju kosovarë nuk mund të durani po kryetore se të gjithë do keni kartë ullën në kësheshin e ri ju lutem me preni pasi të largohemi dhe do të lirojmë vendet të gjithë. Zoti kryetari Ademi kryetari Ismaili i komunës tonë, të Biliqit, në më falni komunës tonë, të Fortë. Këgjeshi ka e qa prek një më shtore. Si që pata ty ka ta. Tuta, mushet pushim. Na që do kënë qa minimar veshimi, si të dhemi me intervista dhe me kek të vishit që ata nuk ishte lonë si nënë. Eke po atëherë, une mu po më vjen morë me përmen këto, po s'kam qore. Po që më njëri pa. Që më ri, ish kuajitën të vit, po, kishu babi qikës. Isha i bëzirë dollën të aty të ke qeshtive, qaj ke thash, qëfa ke moj vaj që po qanë, pa më ka më mbur babaj. I mbjoj qikë, ku e ki babaj noj?
nga si quhet a baba im quhet Zorki. Nga nga Lucia. O vajzo, qi e motrët nga këtu? Dhe ajo jam motën. Qifa motën, arro këtë qytet dhe largohu. Zoli këtë, inu je va teme, pa teme, loj teme të banalitetshme, se cilët nuk duhet të merrni mësim nga kjo intervistë duhet të kopjoni vetëm të mirat, ndërimi Kesheshi, ndërtimi Kesheshit me bloka tullave. Kjo është arsye pse është ndërtuar Kesheshi. Është ndërtuar këtu mund të trajtohen problemet e Kesheshi është ndërtuar për secilin person ka një vetë. Por ulqet të vetmuara. Për si të themi, vetmin e në socialitet moholat. Të për të qeshur të gjitha në të vërteta. Ne po vlazim faktin, po që kemi me u Kosovarë që nuk e kuptoni jure, nga jeni, qëfar kërkoni këtë? Qëfar kërkoni? Ju lutem me përgjigjen. Po nuk tuten nga kamerat ata. Jemi nga ushtria. Po ku është ai vend, ole? Në Kosovë. Po komuna jonë është do t'i këta pëzimus opinioma dhe kjo që nga nga studimet të studiuara. Ndërgjoni ju telekablues që ndjek një zërin tonë për me skallare të shpërndarë në të gjithë rajonë në për banderë dhe në për qalistë në kere të tyre në për si cilën shtëpi do ketë ka një personi që do gratuaj që dhe jemi pashull një kilogram miel pastaj do ketë se cilë shtëpi nga një qërmon papirin qorpën kumpirin Kesheshi Kesheshi ka rreth 2350 drita të mbuluar me musmila uje. Edhe lideremi Kesheshi ka edhe sheshin e lodrave për fëmijë. Ku se cili fëmijë mund të argëtoj që të pakurzuar e qika. Sa pa kujdes me. Për ata që kemi vendosur që Kesheshi të jeti rrafshet, mos të ketë askun bira dhe gropa. Të jetë nga të gjitha anët imbuluar me Keshesh. Sepse Kesheshi është një material fosfori i cili është i zinziluar në zinzilatorët e spacin civilizuar të mënyrë abstrakte, konkrete, të gjitha naturale dhe je pat kë kujse aty në altë mbi Keshesh është një mjet i quaj gëzbizbiz ishë shben për me gëzbizbiz me bizbizin ja më vloni notën mos din për te me vazho të gjotu do vaja shuplaka kokën të në pi Keshesh dhe trupin e Stambol jemi një intervjist të për serioze ku bë përrimi Kesheshit i gjithë Kesheshave në të betra centrale të bërta mule i pyqen si thire të Kesheshi? Kesheshi o vaj strek të gjo këtu ojësor në base kjo vajzë veqa ka ardhë dhe mund të ketë keq kuptime. Kjo vajzë këtu nuk e përcjell temen. Sheshi thirret quhet emrin e ka nga preja e fjalës Ilije e vjetër. Dikun 500 vjet, e ka quhet domethënë klapa në këta që dancojnë. Shëno dikun në telefon ku dush, e që ato për dure. Edhe quhet domethënë Kesheshi. Kesheshi ka një rrugicë për bicikleta, për Herkulesa. Ato janë pashala. Nëse dikush dëshiron në një vajzë e re ato të provoj Herkulesat, do ta ketë mundësinë në Kesheshin tonë.
Një Herkules kushton 6 euro për orë. Një orë llogaritë sa kënaqesh. O ja them pasha familje tash. Mund ta dërgosh këtë vajzë aty që ka dëshirë të largohet. Patate të fërgua janë gjitha ndej. Gjitha janë të fërgua. Secili person mund të hajë nga një pomfret në ditje. Një pomfret. Ai pomfret i ka 200 kg. 200 kalori për kilogram. Ventilator i ziluar. Kushte ka rreth 500 cekullar, në të cilët për amë persona si e marë mamaci mund të bënë trasa, mund të bënë lëre, herere, mund të bënë tallash për dhe e gazën, mund të bënë edhe tarë, mund të bënë taraba, Taraba për rësekimin e ndonjë kisheshi të dobët. Aty po është nevojitjen e riprodhimit dhe ripartimit. Kujse kisheshi ka 17.000 gjyla të ndryshme. Nga aja dhe në zhë. Gjitha gjyrat e gjyrat në shdojnë. Të gjitha gjyrat që ajë në spektrin gjellor. Mund të qenë edhe vetë. Për gjitha yjet atje sipër mbihën, kisheshi është mbi gjitha një projekt madhështor me te bazen të mbushur për plot buz uji. Për të lanë në këtë bazen, ju nevojitet gjitha ta që ajë mbi moshën 90 vjeçar të kemë prind me veti. Dhe si askujt për si kërkujt. Për të blen një koako të shishi, do të një nevojitet talek të kish, talek më fani euro. O ma të në telefonin. Kjo intervjis pra nga zoti kryetari Adem, kryetari Ismaili i komunës sonë së shtruar me asfalt të gjithandej, do të përfundoj sapo të mbush 15 minuta. 15 minuta intervjis dhe plot mërë plaku me për plot miza zima zam gjem. Guzem bike shishi ai me çfarë mundi me çfarë fshisat. Fshizat janë të alloje të mbushura me kryetar. Më ndihmoni direktor të tjene. Më ndihmoni edhe çfarë ka. Çfarë ka. Si që të regoj që mund të shpërrisni shumë gjëra. Këtë përmeni vetëm një sen, por ato mund të shpërritje. Po, ato mund të ketë. Shpërritja e pa mund të gjithë 15 televizi. Shpërshërnal. Edhe pastaj. Shpërshëronash. Shpërshëronën e gjatë, shpërshëronën e majtë. Kështu pa duke shumëzua 1.550 lek me 1.230 dolar me qytetimin të një pjesëtim të bërë atë shkur rreth 2 metra katror për kub ujidi, kub zabetoni, ta limonat dhe të shojmë sa Coca-Cola. No, ka iti të një vërvërzitje e kërvishjes lamela e kuqe. Mund ma kuq lamelen. Pa kjo intervjist e bërë zyrtare, oficiale nga zotri, qetësi, ka dale. Ju lutem qetësi, mbani qetësi, ju lutem qetësi. Ullën. Të ndëruar miq daramire, të ndëruar reni para tje, reni dytë, të ndëruar profesor, të ndëruar shoferat të autobusve, të ndëruar kloshar, të ndëruar vorra, të ndëruar më qene begojnë ojësor, të ndëruar sorra, e ndëruar zonja Atifete Sorri Haga. Kjo uron jenë si të një të bëqull, po i s'ko gajle, kur ka shkuar kisheshi ka fema aty, që mund të femirat një, trupin.
Ndërvi, ke sheshin qenë të të afert të sheshit. Sheshit të kesh. Ke sheshi duket nga Amerika, a I kap 2 milion katë mërë. Me çfarë është I ndërtuar ke sheshi? Ke sheshi është ndërtuar me ta kubza. Kubza të kuburitët të lëmuar nga limave, ventilatorëve të ventiluar. Nga nëse dikush ka nevojë për krurjen e bëllës, mund të ulet në bërmashina. Falas. Është falas kruja e falas. Nëse dikush ka shumë lesh në bërë nuk lejohet kjo, për arsye se mund ta bllokoj njëra nga makinat kryesore. Që për të qeshur. Që për të qeshur është një temë serioze, sociale, ekonomike, demokratike, duke filluar nga biologjia, sociologjia, klasë 12 mos të kalojmë në edukat fizike që gjithë profesorat lipin shiri rëb, duke filluar nga kujdestari im që është shumë vërë. E një pyetje nga të. Sa milionar ju kanë desh që ta ndërtoni ke sheshin? Unë preferoj që mos të përmend milion, pasi që do t'ju mund që birë të fikët dhe mos të qoni 2 ditë të esull. Për arsye se milionet që janë shpinguar në këtë. Gjimam këta bagi këtu kam pasur shumë investime. I kemi pasur që kemi 6 ditë që kemi filluar punimet dhe sot mbaruam. Është një periudhë gjatë kohore. Pra kemi filluar të fillim periudhë nga një kohë. Ka një kohë ore këtë kohë vizuar me kohë. Me kuqe. Po. Kështu që ai është ndërtuar me plastelin të fërguar në plastilizuar më dilë që me vajzu se të më lëj argën të shtilë e gjujnë në keshesh të vorra e keshesh I kare ca vorje varrez aty duke filluar nga aty keni zambulojsa aty që keni nevojë më mblu aty kemi klimën kontinentale mesdhetare mesatare 28 gradë 28% nga orë mi pjesu tash me 200 Coca-Cola dhe në përthyrje drasave për se cilin kunç dhe me thonë se cilin kunç për Hasan qela që nga Brazevsi kemi bira të mëdha. Ne këtë intervjist do ta fapsim me fap mund të kurse mund ta kontaktoni online në fap.com